Kat nën stadium, zhveshtorja. Edhe qysh kom hi unë aty, veç unë e di, e vendosa një logo të Realit këtu në kostum, edhe me nuk që jam zyrtar i Realit. Sigurimi ma hapnin derën, e ja, te Modrici drejt unë. Si Zhveshtore. Po. Para prakisht keti kum taku, Modricin, Butragueñon, krejt ta zyrtarët e lartë. Krosin, Carvajalin, mos flasim. Mo. Edhe, po shkoj te Modrici, thash, në gjuhën e tyre. Kështu që kemi, Zemo, zdravo. Tha, kush je, pi tregoj, qështu një 5 minuta kom fol vetë. Pi tregoj, thash, unë jam qështu nga Kosova, të thash, ti je idhulli shumë kosovarëve, shumë lojtarëve, po ta qef me taku, me bo një foto me ty, nëse ka mundësi. Tha, me knaqësi, sa zadovoljc. Edhe, më pastaj, çka është shumë e rëndësi, e kom taku edhe në Madrid, e kom taku edhe në Paris, e kom taku edhe në Bernabeu, të tri herat ka ardhë, më ka përshëndet, Zemo, dobrodošao, mirë se ke ardhë, ka bu foto me mu, edhe Thomas si me ty. Dhe vjen, kjo është Thjeshtësi. madhështia e njerëzve të mëdhaj, Thjeshtësi. edhe thjeshtësi, modest për tokë.